Mbasi vllaznia është e destinuar që edhe këtë sezon të vuajë nga problemet e ndryshme, ku përveç mungesës së rezultateve, zëvendësimit të trajnerëve apo mungesa e theksuar një sulmuesi, do të jenë vazhdimisht probleme që nuk po gjejnë zgjidhje. Por shqetësuese shfaqet edhe reparti i mbrojtjes tek vllaznia, edhe pse aktualisht skuadra ka të disponueshëm 5 të tillë, siç janë Gocaj, Marku, Orelesi, Gurishta dhe Pjeshka. Por ky i fundit në ndeshjen e së shtunës ndaj Flamurtarit nuk do të jetë i disponueshëm për skuadrën për shkak të një dëmtimi të pasuar disa javë më parë. Ndërkohë, ditët e fundit është edhe Antonio Marku, i cili ka shfaqur shqetësime duke bërë që vetëm dy mbrojtës, siç janë Goce dhe Gurishta, të jenë të gatshëm për në takimin e radhës, pasi Orelesi dihet që si rol kryesor është në mesfush. Por gjithsesi, përse përket këtyre mungesave, do të vendoset zyrtarisht ditën e premte se cilët do të jenë futbollistët që do të mungojnë në takimin e radhës. Situata duket jo pak problematike, pasi duhet theksuar se Orelesi dhe Marku kanë nga 3 karton të verdh, ku të cilët janë në prag skualifikimi. E kjo do të mund të quhet si një këmban alarmi për ekipin, pasi nëse edhe ndaj Flamurtarit Orelesi merr edhe një karton të verdh, kjo do t'i kushtojë jo pak vllaznisë dhe trajnerit Enes Gjoka.